Si përfundim ka marrë fund miqësia e Monikës dhe Arjolës. Monika Lubonja dhe Arjola Demiri nisën një miqësi brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe shpesh i pam në krah të njëra tjetrës, ato ndan bashk momente të bukura e të vështira, por u duk se shoqëria e tyre pati një krisje më një herë pas daljes së Big Brother VIP. Teksa Monika tregonte në studio se e vlerësonte Arjolën, kjo e fundit mbajti një shëndrim serioz, duke bërë të gjithë të dyshojnë se gjërat janë më si më parë. Këtë sjellje të sajën Monika justifikoi me faktin se Arjola kishte qenë pa gjumë dhe raskapitur nga emisioni, ndërsa Arjola nuk e komentoi fare këtë gjë të ndodhur mes saj dhe Monikës.